Gjithman Lika në rjet, super gol, super gol i Gjithman Likës. Pasimin në qendër, kjo godit e drejt portës dhe vjen goli i tretë. Gjithman Lika. Në pasimin në qëndër dhe kjo goditje Gjithman Likës përfundon në rjetë që nën golin e dytë Vllaznia. Single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes are
come Jimmy out.